Lorena, venha no ambiente. Ela falou em no ambiente. E a minha ela usa mesmo dentro, né? De... Aí... Usou um gato morto na cor. Unë jam në Vila Pasholari, jetoj në fshat Luar, bashkia Këlqyr, kam tre fëmijë, dy vajza, një djalë. Ku kam qeshtë të dhane, a të bra një eko, më tha ke binjak, një vajza djalë, ishë shumë gëzimi madhë, lindëm, fillon i tecnin të dy, dhe më shushyru rritën, me sakrificë, me a i gëzim në këthyën, shumë keqë. Nuk e prisin kurë. Ishte 4 vjetë që në të kohë, ku morën përgjigjën zonatës. Sa që kjo gajnë se mundi e pa morale në kokët. E po mësa kështë qilë brënda kësa jave, do të vikët e të shumit. Ja të rike e prijetu është që keqë. Së këtër, më të kësha vdekur vetë, pra se të mire përgjigjën e të shumit. La ta për i ndërhyrje. Ja të jetë ndërhyrjen. Para 5 vjetës në majë. Kam pasur shumë kam pasur frikë që të të mirja djalin më. Në thamë doli mirë, filluam me kurimet. Pra të tonë hathaj që cuni ka nevoj për ndërhyrje tjetër i ka ma shikimin e syrit. Ta kjo operacion shumë i vështirë, ta garancis të japim, ta mundoni, ta për jashtë. Ne mundësis të kishim jashtë, për ta nëzirë, e bëm ndërhyrje në këtu. I bëm rezet, fillam rezet edhe rezet, nuk e ndikuan, si kam bërë asin gjë. Që në atetori e tani, që kushtë bërë ndërhyrja, një vit s'ka shkuar në shkollë. Dhe në dhije që e shorë, djesë të shkoj në shkollë, në fest. Sloca dhe unë se gjithë shokët, atë. S'ka fuqi, dhe më koka, rrisi për gjumësh. Më dhem shumë koka, ndihemi lau gjikos. Nuk kam fuqi, nuk kam shkuar në shkollë këtë vit. Më mungon shumë të shkoj në shkollë. E shkoj bak në bërë se kur nuk është aji u qaj, më fjeshi më zuzet si zi është Lorenzi edhe u qaj. Ato që me ju dhatë që ti bje më vaj. Për që janë binjak, ata e duan njëri tjetri, nuk mund të jetojnë do të largë. Një lidhur që të vogël, kur ka qenë në barkun e nënës. Edhe kur bëjnë një gjë, nuk e bërë njëri vetëm, të dy bashkë e bëjnë. Dhe kur vllai largohet, motra i qanë shumë, bie në mësimet kur nuk është vllai. Një vëlla shumë i mirë, ato shumë, mëson shumë.
edhe doj që gjithë shka të shkoj mirë, do që të abulloja të dhimin që ka. Kur idhëm koka, nuk e tregon që idhëm dhe njerë, që mos në mrezisi. Edhe kur ikën në Tiranë, kam shumë frikë, do e duke shpia bosh pa të. Kemi shumë frikë. Nga se pos ku ma i në omë që të gjithë dhe duha të kërë prarë. Në të pa që të shëronë sa me shpejtë. 5 vite që po vuajnë për qunin për spitale, rrugë e largë. Shkosh në atë pëllën Tiranë 3 herë në muaj. Da ka ndikë muaj të njerës, po sa do ne kemi 5 vjetë këtë punë kemi, sa do na japin e njerës dhe tjerë. Shko analizat, ja bëjmë privat të tëra se s'vejnë shtetë. Të ardua s'kemi, kështu shtëpia ke kam i lopë. S'kemi asin që të ardua. Ku të punojnë? Një fshatë, shumë lërgët, s'ka punë. E të shkoj burit punoj që kundi, kujerë së muret. Shkoj mjerë i ri me vajzat tjetër ikë në Tiranë. Djarët një marim i lachet, shkoj në Tiranë. Me lek të kemë vitë shunit. Ku s'ka mundësi të qërë të bësh? Dhe dhe shpirë të kemë, t'i japës. E japës, s'ka mundësi tjetër. Dhe unë pa këta nuk e dua jetën. Po s'pata këta. Të dua jetën o pa këta. Në masë zotë, i dikë morë, o zotë. Të jetë bashkë me ne. E a i më të ikin a kjo jetë, edhe unë kam shumë frikë, sepse nuk jetoj të të batë, ne dua shumë. Dua që të vi në shkollë, si gjithë shokë dhe tjerë. Po së tjetë dryshera shokët. Një të mërësoj, edhe të vi me ne. Sepse patër në me jemi shumë keq, e duham shumë atë. Në gjithë shka për neve. Kam shumë frika. Shumë frika. Në rezikohet jetë aktu në Shqipëri, me shikimin, pilon pasenat të tëra, në shiloj së mundje shumë, ka kapë cipën e trori, dhe këtu së bëndon dërhyrjen për vetë qitalistë. Doktorat nga thënë që këtu nuk në japin garanci për të shuni, vetëm jashtë operacioni kushton 60.000 euro, nësë kemi të ardhura për të ndjerë. Shpresa ti kam vetëm të revis natës për ndim për të shuni. Kam në qëkun tjetër shpres. I kërkoj të gjithë shqiptarve dhe vindë dërë në zëmër. O, Zotë, unë dikë moftë, dhe mua të shunin. Që edhe unë ta kemë si gjithë fëmijët e tjerë. Duam që të kërkojmë të gjithë shqiptarve, ku do barbot dhe që janë, që të nëndimoj për vlajnë, që a i të shërohet, edhe të bëhet si ne. Edhe për këtë, i lutem Xhaxhi Ervis Naçit, edhe të gjithë shqiptarve, që ta shëroj vlajnë tim. Duam të vizit të tjerë në shkollë. Një një shokët e shokët. E të nëzi me mua në shkollë. Ëndra ime me malë është unë dëshëror. Edhe të bëmë si gjithë të tjerë. Dhe shkoj në shkollë me motë. Ju lutem gjithë shqiptarve që unë dëshëror shumë shpejtë.